se këtu marrë njerëz pasaj yxhym, nuk e din edhe kur është momenti, kur nuk jemi aq shumë të zhvilluar dhe fatkesisht neve i përqafojmë me njerë këto gjërat që janë të leta, janë të thjeshta këto. Shumë bukur, po me vrap atje. Do thotë, duhet një farë kohë, duhet një farë kohë. Nuk është për mua, është herët për mua. Po do jenë të huaja shumë ica aty, nuk se janë shqiptarë të punë. Po kamallin e këtyre shqiptarë të burrave tan, pa. Megjithatë. Ati janë e burrave, po ne kundër se e madhë kje. Ska mallin e atë. Pra më mirë mos e dish ma ja, se sa po t'jetë legalizuara punë që... Jo, në fakt, po t'jetë në një anë, unë të thash, janë kushtet e papjekura me pra, të më mirë shkoj atje sa të ketë një historia, për buri. Absolutisht po. Atëre, sepse më thua që je kundër atëre? Sepse do shkojnë shumë, duhet dal nga dal, do thotë, për mua nuk ka ardhë momenti. Duhet jenë pak më të përgjegjshëm. Më falë, për të shkojnë shumë, duhet kënde lek, vizë e mërë, se së mund të shkosh dhe fara, sa shumë ati? Po fare tani, nuk e di, po edhe kanë e lek, do shesë e kanabis, do shkojnë atje që të bëjnë. Po së t'jallon këtyre femërëve që në fakt bëjnë si të ndershme, po në fakt nuk janë. Në mi t'jallon atyre që janë të pak të në të, jo? Jo, kotë po pyeset. Nuk e di, do të thotë, si të thashë dhe më përpara, për mua është shumë herët. Ti ma dhe burë, ka ma me burë, e të burë e të e të shumë burë. Ashtu. O, tu prej, me gjera fjalla, ti si jesë, pasë do të këthej e prapë. Unë jam kundur. Edhe ti e kundur. Të dyjave, dhe ashashit dhe prostitucionit, po. Ashashit, jo, për qëllime terapeutike, po. Farmaceutike, thua ti, terapeutike, ti thua po. Terapeutike, në shpitali. Ose që do të marri me recetë në atje. Po. Problemi që del është që ne njojmë gjithë mjekët dhe mjekët në njojmë gjithë ne dhe do në javin recetë dhe pa që në sëmurë. Dakor. Nësa për prostitucionin tupe? Aja, është një problem shumë delikat. Ti thua jo. Unë mendoj, unë themja si bota e pati, kuplara e qoj si duesh bordello. Nuk është i ka nejqër ka vëndë, që e kanë, ti e di. Por, i ka nejqër, por e kështojnë në format tjera. Si për shumë? Po, për shumë ka qëndra relaxi, ka këshu gjera është në të tila. Jo më pëse, jo më pëse në Gjermani, në Hollandë, në Belgjikë, në Greqi, janë të mamë shpi publike, po? Pak në Fransë nuk e dhe, në Itali nuk e dhe. Në Fransë jo, në Fransë jo, e lënd të bëhet, për nuk e kanë me liqë, në Itali bëhet, për nuk e kanë me liqë, po flasë në vëndej që ka legalizuar. Po, por problemi është që ka një patrici, do jenë shpi publike ku të ketë femra, dhe shkojnë meshkujt. A do ketë vazhë shpi publike ku të ketë meshkujt dhe shkojnë femra? Sigurisht që meshkujt janë më të vështirë për të administruar në atë kuptim, se duan një kohë sa të përgatitin të shkretët. Se a i ereksioni, që i shkujt në grehje, do ko. Meshkujt ishë pak më i vështirë dhe sigurisht kushton më shumë. Apo jo? Po. Unë janë në parimin kundë.